dhe Focus TV. Ju falenderoj që ndiqni kanalin tonë dhe në YouTube, ju lutem, në përfundim mund të abononi, subscribe, është for free, sa më shumë abonues të kemi, aq më e madhe mundësia për të vazhduar. Departamenti Amerikan i Shtetit është ende i ftohtë për atë që ka ndodhur me zgjedhjet në Shqipëri. Intimidimi dhe moslejimi i votimit lirë do të krijojë probleme. Nuk ishte rastësi që ambasada, edhe pse me një nivel pa ambasador, bëri një urim thjesht për popullin shqiptar, çka ishte si një lloj ngushëllimi në rast vdekje për Ramën. Departamenti Amerikan i Shtetit ju kam thënë që nga 45-a ka pasur qasje të habitshme, të çuditshme dhe të papranueshme nga shumica e shqiptarëve. Do të kthehem vetëm mbas largimit gjermanëve kur përmes Kongresit të Përmetit forcat komuniste deklaruan pushtetin e tyre. Kishin qenë aleat me anglo-amerikanët, por në fakt tashmë ishin aleat me Stalinin. Amerikanët dërgojnë Jacobs si të dërguar, të cilit i thuhet që mos krijo përshtypjen sikur ne njohim Shqipërinë. Do të kesh gradën e diplomatit, mbaj lidhje me Enver Hoxhën, por mos i krijo idenë që ne njohim Shqipërinë. Përpara zgjedhjeve, amerikanët bëjnë kërkesa që zgjedhjet ishin të lira, pa intimidime, këtë frazë që më thanë në 15 maj departamenti kur i pyeta për zgjedhjet e Ramës, dhe të lejohen gazetarë të huaj. Gjithashtu amerikanët kërkuan që të lejohen kandidat antifashist të mos ushtrohet trysni ndaj tyre, ndërkohë që ishin dakord që të arrestoheshin kriminalët e luftës. Kështu theksohet në arkivat e Departamentit Amerikan të Shtetit, ku kanë pasur akses deri nga vitet 77 dhe kanë botuar tek libri i parë Pragmatizëm SBA ndaj Shqipërisë. Tani amerikanët ishin gati ta njihnin Hoxhën. Ka ndodhur konferenca e San Franciscos për triumfatorët e luftës dytë botërore. Shqipëria nuk është thirrur në San Francisco, ndërkohë që balli kombëtar përmes Mithat Frashit kanë bërë një kërkesë në një letër në departament që Shqipëria meriton të jetë në San Francisco, të njëjtën gjë dhe mbreti Zog. Realizë qëndrim shtetërësh, kur është problemi për Shqipërinë. Në takimin që Jacobs ka pasur me Enver Hoxhën, ai shkruan që më ka krijuar idenë që ka kompleksin e inferioritetit dhe sidomos ju tha që në qoftë se ju pyet për San Francisco, do të kthesh një përgjigje pa përgjigje. Në një moment, amerikanët kanë qenë të ruhet kufiri jugor i Shqipërisë, por është lejuar që të ngrihet çështja e Ovorio Epirit në një diskutim ndërkombëtar dhe Hoxha ka protestuar te Jacobs për kësaj dhe i ka thënë general, çfarë do të thotë, ne kemi lejuar që ta ngrejnë si çështje, jo se e mbështesim. Çfarë do thoje ti general, në qoftë se ne nuk do të lejonim ty të ngrije çështjen e bashkimit me Kosovën. Dhe Hoxha është përgjigjur, kam gjetur në arkiv, nuk ka aludim sepse ne nuk e kërkojmë Kosovën nga Tito. Tani, se sa të lira kanë qenë zgjedhjet për asamblen, në atë kohë nuk besoj sepse vetë ata dy diplomatë që kanë qenë, ka qenë dhe Fulci, i cili në fakt ishte nga jotësia, nuk ishte themeluar, por ishte i inteligjencës amerikane, kur shkonin deri në Durrës, shoqëroheshin nga dy partizanë. U lejuan vetëm 10 gazetarë të huaj. Dhe Jacobs i shkruan sekretarit shtetit në 45-ën që zgjedhjet ishin me mënyra sekrete, pa evidencë intimidimesh, kërcënimesh apo force, madje edhe pse opozita nuk paraqiti kandidat, kjo s'do të kishte ndikuar. Sipas Jacobs, nga 603.000 votues të regjistruar, votuan 543.000, pra 90% e votuesve, 93% votuan për frontin dhe 7% kundër tyre. Ka pasur 7% Shqipëri që kanë votuar kundër Enver Hoxhës. Dhe Jacobs thot edhe sikur 10% të cilët nuk shkuan të votojnë, po të kishin votuar, trima që s'kan shkuar, përsëri fronti do të kishte 84%.
Hoxha marshon në ëndrën e tij për një sundim gjatë. Më 24 dhjetor Jakobs ka takuar Hoxhën dhe nuk i ka garantuar asnjë njohje, nuk i ka garantuar një siguri për marrëdhënie diplomatike, sepse Hoxha thotë që mua më janë lidhur duart nga Kongresi i Përmetit. Hoxha i ka thënë Jakobs se britanikët dhe sovjetikët nuk na kanë vënë kushte për traktatet e mbretit Zog, por Hoxha e dinte se me Bashkimin Sovjetik nuk kishte pasur asnjë lloj traktati. E dinte se Franca nuk tërhiqej para traktateve të nënshkruara. Hoxha, Jakobs nuk e kuptonte. Hoxha merrte urdhra nga Moska. Jakobs, përmes një burimi të sigurt brenda Hoxhës, pra amerikanët kanë pasur informator brenda Hoxhës që në atë kohë, mëson se Mehmet Shehu, sapo është kthyer nga Moska, kishte raportuar në kabinetin e ministrave dhe Shehu kishte thënë, sipas Moskës, Shqipëria nuk do të marrë asnjë dëm shpërblim nga perëndimi, nga italianët, dhe vazhdon Jakobs sot Moska, përmes njeriu të saj, besnik Mehmet Shehu, këshillon qeverinë shqiptare të konfiskonte të gjitha pronat private të italianëve në Shqipëri. Sipas Jakobs, Shehu deklaronte se Moska pret që qeveria të lejojë që minerat dhe nafta shqiptare të shfrytëzohen dhe të zhvillohen nga sovjetikët. Pse u thash këto? Mënyra se si departamenti shikon zgjedhjet, edhe me 1-2 diplomat, a ishin të intimiduar, a ishin të lira dhe bën kalkulime që në qoftë se do të kishte ngjarë kjo, edhe sikur të kishin votuar këtë përqind, pra i tillë do të jetë informacioni i ambasadës amerikane, edhe tani i besoj. Mehmet Shehu, njeriu besnik, gjysmë diktatori më kriminal se Hoxha, njeriu Moskës, në të gjithë arkivat që kam gjetur. Prrallët e agent amerikan, anglez, bien. Dhe që në atë kohë premton, pra Shqipëria luan me pasurit, naftën, kromin, burimet të cilat ja fal Moskës. Sot, pasuesi i Enver Hoxhës, ai që qëndron te zyra mizorit me Mehmet Shehu, ka falur Sazanin, kërkon të fal pjesë të tjera në gjirin e Vlorës për të fituar eshtjen. Por nuk e ka siguruar dot deri në këtë çast. Nuk mund të bëj parashikuesin e motit të them që do ta njoh Amerika apo nuk do ta njoh fitoren madhështore të Ramës. Nuk e ka këtë tagër departamenti amerikan i sotëm. Por që hetime për intimidim dhe mos lejim të ushtrim të votës, pra pa dhunë sipas ligjeve, kanë nisur. I takon leadershipit, sidomos figurave të reja demokratët të cilët kanë qenë dhe herë të tjera në departament, vinë të ngrenë zërin e tyre, nuk bëhet me lobist, bëhet me kontakte tet-a-te. Afrohen, unë kujtoj me modestisht kam ndihmuar aq sa mundja, kemi shkuar me Pjetër Arbnori në zyrat departamentit amerikan të shtetit. Për vjetet e zgjedhjeve 2001, besoj. Na kanë pritur, kanë mbajtur shënim, natyrisht departamenti nuk reagon në çast. Kështu përpilohen dosje, kështu përpilohen politika, kështu mbajnë qëndrime. Ky vend, kjo administrat, nuk ngjason me administratën e Blinkenit. Departamenti amerikan i shtetit, i cili pritet bëj shkurtime drastike dhe një revolucion kulturor, siç të ma thoshte ambasadori Bolton dikur, do të mbajë tjetër anë, tjetër qëndrim, por ju kam thënë, duke qenë Jacksonan, Trump nuk do të ndërhyjnë siç ka ndërhyrë më parë, mbase kjo na dëmton. Por ajo ftohtësi e akullt, si një xhenaze nga ambasada përmes cicërimit në Twitter, tregon që nga ekuacioni amerikan edhe Rama po largohet. Ndaj jo më kot ju kam thënë që kandili i tij ka koqërshuar. Është shfaqur dhe njëherë dosja me McGonigal, përmes të dashurës tij skandaloze, e cila thot jam e kërcënuar se kam publikuar fotot e McGonigal me kryeministrin shqiptar. Presidenti Trump i ka dhënë urdhër Kashyap Patelit, urdhër ekzekutiv për dosjen McGonigal. Deri tani, të paktën publikisht nuk është bërë asgjë, por kjo do t'i kushtonte vendin e punës Kashyap Patel, nëse nuk do ta rihapte edhe një herë. Don Bongino, ish polici i New Yorkut,
ka thënë që do të rihapim dosjet që kanë rëndësi të madhe publike. Menjëherë ka qenë reagimi i ish drejtorit të FBI-t, Comey, i cili thotë që një njeri që merre me podcaste nuk e ka idenë se si bëhen hetimet, këto hetime kanë vazhduar, nuk është gjë e re, ndërsa Kashyap Patel thotë që unë nuk do të lejoj të më jap leksione Comey. Comey si inteligjent është shumë lart se Kashyap Patel, por Kashyap Patel është nga njerëzit loyal, besnik të zotit Trump. Dhe urdhrin ekzekutiv do të zbatoj, ndryshe do të lërë vendin e punës. Trump ka pësuar një humbje dje në një gjykate çuditshme federale me një panel me 3 gjyqtarë, gjykata tregtisë International Trade, që ekziston nga në Washington, ka kundërshtuar një pjesë të madhe të tarifave të zotit Trump, duke thënë që presidenti i ka kaluar caqet e pushtetit ti për tarifat, kjo i takon Kongresin. I menjëhershëm ka qenë apeli nga Shtëpia e Bardhë, duke thënë që gjykata ka ndërhyrë te autoriteti i presidentit në një gjendje të zakonshme dhe avokatët e Trumpit, duke humbur gjyqje, janë duke fituar. Është një koncept i ri, sepse me klauzolat ndryshme, edhe pse humbet, ai është fitues sepse nuk kalon në apel dhe në gjykatën supreme, por merr aq sa mund të marrë. Natyrisht gjykata duan që ta vonojnë platformën e zotit Trump, i cili ka pasur kohë të fundit disa flip-flope, qëndrime të ndryshme në rastin e Ukrainës, lajkatues, kërcënues, tani thotë që për 2 javë do kemi paqe, Gjermania kërkon të ndërhyj, kjo ka nevrikosur Putinin, por unë besoj dhe them se nga komentet e Bill O'Reilly dhe di mirë që në ato 2 orë janë bërë pazare të mëdha. Kam frikë se Putini është shumë i sigurt që nuk duam me shkrim që mos jetë NATO, të jetë një zonë demilitarizuar, pra kërkesat janë maksimale. Dash zoti nuk është diskutuar Kosova. Trump ka kaluar në një bumerang me atë që quhen reality show që bën në White House çdo ditë për probleme ndryshme, flet ulur se ka probleme shëndetësore, dhe ka dhënë urdhër që asnjë transkript zyrtar të mos dalë nga këto, sepse po ti krahasosh, çuditesh, habitesh se çfarë thuhet. Dje i kanë bërë një pyetje që ka dhënë vështirësi të madhe, unë nuk e dija, tako. Është një term i nxjerr nga Wall Street Journal, nga gazetar, Trump always chickening out. Pra Trumpi gjithmonë ikën si pul nga frika. Pra, kur vendos tarifat, kur i kundër përgjigjen tjerët, ai është larguar si pul. Dhe kur ja kanë bërë këtë pyetje në Shtëpinë e Bardhë, është nevrikosur, nasty questions. Por në fakt, kjo ka ndodhur. Mbas asaj, stoqet në Wall Street ngrihen e ulën sipas deklaratave që del nga goja e tij e pamatur. Mbas vendimit të gjykatës ndërkombëtare tregtisë, dollari është ngritur, stoqet janë ngritur, por askush nuk e di, ka pasiguri. Nga ana tjetër ai është i qartë shumë me takimet që ka kokë në kokë me drejtues ndryshëm. Thuhet që i ngriti gardh Zelenskit, e meritonte Zelenski atë qëndrim. Pa diskutim. Trumpi tregoi vendin. Erdhi rasti i presidentit të Afrikës Jugut. Media e majt filluan Trump racist, i ngriti gradh, po shtroi Amerikën, turproi vendin. Në fakt nuk ka ndodhur asgjë nga këto. Vizitën e ka kërkuar afrikani, presidenti i Afrikës Jugut. Pse e kërkoi? Nuk ka pasur tarifa Amerika me Afrikën e Jugut. I ka vendosur 30% zoti Trump dhe ka drejt. Deficiti tregtar i Amerikës me Afrikën e Jugut është $9 miliard në vit. Dëgjojeni mirë, $9 miliard. Pra, punëtori i Afrikës Jugut paguhet sepse malli shitet këtu në Amerikë. Në dëm të një punëtori me punë të munguar këtu. Nuk mjafton kaq, $2 miliard në vit ndihma për Afrikën e Jugut. Po kjo Afrika e Jugut nuk është më Afrika Mandelës. Ja hoqi, shumë e drejtë. Presidenti i Afrikës e dinte se çfarë priste. Sepse janë vrarë të bardh, fermer, po ndodh një genocid. Trumpi është i zgjuar. Ishte përgatitur. Ja, nuk mund mashtrosh këtë vend më. Po vret bardhët. Po përfiton nga ne. Ja ku janë videot.
pra shkatroi. Dhe çdo president, çdo kryeministër, kur shkon në shtëpinë e bardhë, e di mirë se çfarë pret. Me pjeprin në Itali u soll jo se kanë një nivel të madh si intelektual dhe forcë reale në Europë, por e përdor pjeprin për të injoruar Macronin, i cili ka atë videon turpëruese kur e godet me shuplak gruaja e tij Kinge, por dhe Merz. Trump i luan. Por tako, sepse kur tha 50% tarifa, një telefonat e pjeprit, dhe i tha ta mu lutën mua, askush nuk e vërteton dot. Pra këto ulje dhe ngritje, këto qasje e dëmtojnë zotin Trump. Ka probleme tek ai Beautiful Bill, ligji i bukur në Senat. Elon Musk e mbaroi kohën 130 ditë si punonjës special i qeverisë. Do të kthehem në biznesin tim. Nuk mund të jetë billi i madh dhe i bukur. Unë po orvatem të shkurtoj West, mbeturinat, shpërdorimet, dhe Trump rrit borxhin kombëtar me $3 trilion. Këtu ndahen. Dhe Musk ka drejt. Trump e di që pa dollarët e tij nuk fiton kandidati i ardhshëm presidencial, por mund humbas Kongresin dhe Senatin. Musk është tërheq. A përfitoi me të dhënat që mori nëpër kompjuter për bizneset e tij? Do të hetohet, nëse Kongresi kalon nga demokratët. Natyrisht që në Senat është një grup senatorësh konservator fiskal, të cilët kanë kërkuar ndryshime nga billi i madh. Se sa do të kenë sukses, nuk e di sepse Trump kontrollon magën, e kontrollon keqes, i ka gjunjëzuar, sepse deri tani i ka luajtur me tezën do t'ju bëj primare, ju nxjerr kandidat, dhe ata për vendin në Senat që janë të përjetshëm, por në Kongres hapen, dorëzohen, por po spati $250 miliardë nga Musk nuk e bën dot këtë primare, se Musk ishte ai që trystonte te kjo. Po Ballkani, po Shqipëria, në qoftë se kemi pazare të mëdhenj, marrëveshje me Putinin, mund që të bijem në këtë pre. Nesër do të kemi përsëri speciale me ambasadorin John Bolton, i cili asnjëherë nuk thotë jo kur Focus TV e kërkon për intervistë, dhe do të mundohem ta pyes edhe për tagrin që ka Departamenti i Shtetit për një vend vogël si ne, sepse Bolton jo vetëm ka qenë këshilltar i sigurisë kombëtare me Trump, ambasador me Bushin në OKB, por ka qenë dhe nën-sekretar shteti me Bushin në plak. Është një figurë ikonike e konservatorizmit amerikan, por ka një armiqësi tani personale me zotin Trump, i cili i ka hequr shërbimin sekret, siç ja ka hequr edhe Pompeo, dhe siç do të thoshte herën e fundit ambasadori Bolton, që unë kam zgjidhur në mënyrë private, por është diçka që nuk ka ndodhur më parë. Do doja të më sqaronte shkarkimin e 100 anëtarëve të Këshillit Sigurisë Kombëtare, do ta pyes për Kashia Patel, të cilin e ka pas punonjës, do ta pyes edhe për Dikun, Dick Greenell, i cili ka mundësi të humbas vendin e punës si magazineri Kennedy Center. Kam pasur doktorin Mila Imnela për zgjedhjet në Shqipëri, një segment vogël, kam pasur Astrid Dinoshin për Agllai Azotën, dhe do të vazhdoj t'ju mbaj në tonu se çfarë po ndodh me këtë departament të shtetit me një qasje tërësisht ndryshe. Numri 2 Landau, professional, e ka thënë që s'do merrem me sherre. Nuk ishte Rama në Dayton, ishte një shans i mirë, tregonte që ka lidhje dhe respekt nga këta. Nuk e ftuan këta, pretendon të shkojnë vetëm te takimi i NATO-s, apo ka ëndra se Kushneri do ta shpëtojë me ndonjë ftesë të befasishme që do të kushtonte miliarda të tjera dollar. Unë them dhe mendoj që ajo dosje shumë e thellë me McGonigal, por dhe të dhënat që ka DEA, FBI dhe Departamenti i Drejtësisë për lidhjet e narkoshtetit me kartelet të përcaktuara si grupe terroriste nga Trump, këto janë shkaku që ishin aq ftohtë
dhe ishte se një ngushëllim xhenazeje fitoria e Trumpit, por nuk dua që të ngrej shpresat mëdha edhe nga opozita, që do të ketë një mosnjohje. Nuk e them dot, por e time do të ketë dhe i takon opozitës me zgjuarsi të ndërtoj kesin e saj. Asnjë shenjë anti-amerikane nuk duhet vi nga trojet tona, si tek ne edhe në Kosovë. Nuk ka sens. Presidentët shkojnë në vinë. Amerika është e madhe dhe ajo platforma e Jesse Helmsit madh, i cili i shkruan te presidenti Reagan në vitet 80, Kosova të bashkohet me Shqipërinë, por jo me Shqipëri komuniste, për të mbajtur larg ariun rus nga ujërat e ngrohta. Te kjo platformë unë kam shpresë. Dhe njëherë ju falenderoj që ndiqni në YouTube kanalin e Focus, i cili ndiqet në Europë, në Kanada përmes Focus TV, te TV Alb dhe Tibo. Ju lutem, abonohuni, është free. Subscribe. Sa më shumë abonues, aq më e madhe mundësia për sponsor për të qenë Kudo në Shqipëri.